Papa Francesku dënoi të shtunën nacionalizmat luftarak dhe bëri thirrje për një përgjigje panevropiane ndaj migrimit për të ndaluar mesdhëun ku mijëra njerëz janë mbytur të bëhet varreza e dinjitetit. Francesku foli në favor të mirëseardhjes së emigrantëve në një fjalim të gjatë në një konferencë kishës mbi çështjet e mesdhëut në Marseille, një port francez që për shekuj ka qenë një udhkryq kulturash dhe fesh. Ka një klithë mdhimbje që rezonon më së shumti dhe po e kthen mesdhëun Mare Nostrum nga djepi i qytetërimit në Mare Mortum. Varreza e dinjitetit është klithma e mbytur e mirëgjimtare, tha ai, duke përdorur termat latin që do të thotë deti ynë dhe deti vdekjes. Francesku më prit në portin Meir ku ndodhet qendra e konferencave nga presidenti Emmanuel Macron, me të cilën zhvilloi edhe një takim privat. Udhëtimi 27 orësh i kreut të kishës katolike ka qenë i dominuar nga çështjet e emigracionit. Të premten ai tha se emigrantët që rrezikojnë të mbyten në det duhet të shpëtohen, sepse bërje kësaj ishte një detyre njerëzimit dhe se ata që pengojnë shpëtimin kryen një gjesë urrëtjeje.